Bah, chambre vue dessous, c'est même pas, tu vois. Raffinons ou pas? Raffinons ou pas? Totem, combien de cachons vous demandez? Il y a plus de 15. 70 grammes. Nuk do ishte marrëdhënia kaq mediokre, sa e ke tani. Ti je pjekaze mundja. Pse më shikon mua, bro? Më shikon mua? Jo, për shumë, vazhdo, po. Po shpirë. Jo, të pjekaze, po. Po pike... A jo ka nevoj më shumë për ty, jo unë. O, po, kva e djalit. Po, po, vazhdo. Vazhdo, oj varfër. Varfëria mendore 200%. Ti shpreti. Varfëria mendore. Mediokriteti gjallë, nga majtës, nga djathës. Në të shpi pas kam fërë edhe dhe fjallore. Po të ka për horizontit. Mërgozi se është fëtëzoj në rësën dhe me që sa i të shashu prej gjumit. Në gjumë me njënë, flasë me ta. A jam thëtë në tërga këtë në minojnë të dheja. Lijet me thasë, mua dhe kryshë. Dalim të tërën, në tërga këtë në minojnë ta. Mua dhe kristin i thasë. Dalim të drëbashkë. Shilë patusha.